Ndarja e re territoriale vijon të kundështohet edhe pse tashmë ka marrë miratimin nga parlamenti. Së fundmi ka qenë minoriteti etnik Maqedonas në Shqipëri, i cili shprehet kundër reformës së re administrativo-territoriale. Vasil Sterjovski, sekretari i përgjithshëm i Partisë Aleanca Maqedonase për Integrim, shprehet se qeveria me miratimin e saj shkeli haptazi të drejtat e minoriteteve dhe nuk mori parasysh kërkesat e tyre për të qëndruar më vete. Sipas Sterjovskit, kjo reformë do të asimilojë minoritetin Maqedonas. Parlamenti nuk i mori parasysh kërkesat tona për këtë reformë, ne që në fillim të kësaj reforme, që kur ka nisur kjo reformë, ne kemi dhënë mbështetjen tonë për këtë reformë, por duke marrë parasysh edhe interesat e komitetit Maqedonas dhe të zbatoheshin kriteret që vetë qeveria i kishte vendosur për zhvillimin e kësaj reforme, si që ishte kriteret për minoritetet, duke ishte kriteret e veçanta, dhe do merresh parasysh interesat e gjithë komuniteteve që të ishin më vete. Sterjovski tha se kjo qeveri bëri të njëjtën gjë siç bëri dhe qeveria e kaluar me censusin të cilin minoritetet nuk e njohin. Qeveria më parshme me ligjin me censusin që zhvillovi, prapë domethënë ndoqja të politikë të sistemit komunist që nuk i pranoi edhe atëherë kërkesat e komunitetit të Maqedonas për gjithë minoriteteve të tjera e komunitetet të tjera që jetojnë në Shqipëri. Kjo qeveri si qeveritë të tjera më parshme domethënë po zbaton politikën e sistemit komunist për sa i përket të minoriteteve. Dhe po shkelen në mënyrë të vazhdueshme të drejtat e komuniteteve dhe sidomos edhe të komunitetit Maqedonas. Minoriteti tashmë do të presë vendimin e presidentit në lidhje me reformën territoriale dhe më pas do t'i drejtohen gjykatës kushtetuese, ndërsa përgjatë kësaj kohe nuk përjashtohen protestat. Vetmja komunë me banorët e minoritetit që kanë mbetur e njëjtë është ajo e Pustecit, ndërsa komuna e Gollobërdës në Dibër dhe disa fshatra të tjerë janë bashkuar me komuna me shumicë shqiptare.